Përshëndetje, ky është edicioni i lajmeve i orës 9 në RTK. Raportuesja për Kosovën Viola von Kramon dhe komisioneri për fqinësi dhe zgjerim Oliver Verhelej sot vizitojnë Beogradin. Kjo vizit vjen një dit pas bisedes telefonike të presidentit serb Aleksandar Vučić me homologun rus Vladimir Putin, ku paralajmëroi se do të nënshkruhet një marrëveshje trevjeçare për furnizim me gaz nga Rusia. RTK merr vesh se presidentit serb Aleksandar Vučić përfaqësuesit e BE-s do t'i përsërisin qëndrimin e Brukselit për t'i vendosur sanksione Rusisë dhe për të gjetur një zgjidhje në kuadër të dialogut me Kosovën për temat siç është energjia dhe marrëveshjet e tjera të pasbatuara deri më tani. Burime në Bruksel i kanë thënë RTK se presidenti serb përgjithsisht do t'i bëhet presion për të punuar në drejtim të normalizimit të marrëdhënieve me Kosovën drejt arritjes së një marrëveshje gjithëpërfshirëse që në esenc ka njohjen e pavarësisë së Kosovës. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka reaguar pas marrëveshjes së arritur mes Vučićit dhe Putinit me anë të një telefonate. Kurti ka shkruar në Twitter rreth këtij takimi ku ka thënë se tash Vučić e Putin nuk po ka nevojë as të takohen më. Ata as nuk ka nevojë të takohen më. Marrëveshjet midis Putinit dhe Vučićit tani po arrijnë përmes bisedave telefonike. Por ja çfarë tha Vučić në lidhje me Kosovën pas takimit të tij të 19 me Putinin në Soçi më 25 nëntor 2021, shkruan ai teksa ka kujtuar edhe deklaratën e Vučićit pas takimit me Putinin më 2021. Për marrëveshjen e presidentit e Serbisë Aleksandar Vučić me homologun e tij rus Vladimir Putin për blerjen e gazit rus, dje ka reaguar edhe shefi stafit të presidencës së Kosovës Blerin Vela. Vela ka thënë se Serbia, një vend kandidat i BE-s në vend se të parafroj sanksionet me BE-n, thellon bashkëpunimin me Rusin. Deri kur BE-a do ta toleroj këtë, ka shkruar Vela në Twitter. Kryeministri Albin Kurti dje ka paralajmëruar se Kosova do të aplikoj për antarësim në NATO, por edhe në Bashkimin Evropian. Në mbledhjen e Këshillit të Përgjithshëm të Vetëvendosjes, në të cilën Kurti foli edhe për zhvillimin ekonomik dhe vizitën në SBA, tha se janë avancuar aleanca dhe partneritetet me shtetet mike për integrimin e vendit. Kryeministri Albin Kurti, para antarëve të Këshillit të Përgjithshëm të Lëvizjes Vetëvendosje, tha se Kosova pas aplikimit në Këshillin e Evropës është duke i bërë përgatitjet edhe për antarësim në NATO e BE. Kurti foli edhe për vizitën në SBA dhe sfidat e sukseset një vjeçare të qeverisë. Si hap të natyrshëm e kemi parë edhe aplikimin në Këshillin e Evropës për antarësimin e Republikës Kosovës. Antarësimi ynë në këtë institucion është vlerë shtuar për Këshillin dhe mundësi për Kosovën që të përparoj edhe më shumë në fushën e të drejtave të njeriut, demokracisë dhe të sundimit të ligjit. Gjithashtu, jemi duke bërë përgatitjet drejt antarësimit në programin për partneritet dhe paqe në kuadër të NATO-s dhe do të aplikojmë edhe për antarësim në Bashkimin Evropian. Kryeministri Albin Kurti po ashtu tha se deri më tani qeveria i ka tejkaluar parashikimet. Kemi menaxhuar suksesshëm pandeminë, duke qenë në rajon vendi me numrin më të vogël të vdekjeve dhe shkallën më të lartë të vaksinimit. Kemi shënuar rritje dyshifrore ekonomike, kemi bërë hapa të rëndësishëm në përmirësimin e sistemit të drejtësisë, kemi luftuar pa kompromis korrupsionin dhe krimin organizuar, kemi zbatuar politika sociale që përmirësojnë mirëqenjen e qytetarëve tonë. Në fund, ai tha se vizita në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka qenë shumë e suksesshme, ku ka zhvilluar takime përmbajtësore e të frytshme me senator, kongresist e diplomat amerikan. Ai po ashtu ka thënë se do të ketë edhe investime të jashtme. Kryesia e kuvendit pritet të mbledhet sot dhe një nga pikat e rendit të ditës do të jetë edhe shqyrtimi ndryshimit të ligjit për fondet pensionale. Projekt ligji për trustin ka kaluar për shqyrtim në kuvendin e Kosovës pa marrë miratimin e komisionit për katës. Me propozim të deputetit të PDK-s të mërkurën e kaluar, komisionit për buxhet, punë dhe transfere Bekim Haxhiu diskutoi për ndryshimin e plotësimin e këtij ligjit, i cili u mundson qytetarëve të rrëheqin e 30% të kursimeve. Propozimi i Haxhiut ka marrë mbështetjen e partive opozitare, por po kundërshtohet nga lëvizja vetëvendosje.
Disa afganëve të strehuar përkohësisht në Kosovë u është refuzuar hyrja në Shtetet e Bashkuara për shkak se të njëjtit nuk kanë kaluar procesin e verifikimit, konfirmoi për Radion Evropa e Lirë një zyrtar i Departamentit Amerikan të Shtetit. Ky zyrtar nuk deshi të flasë për rastet individuale apo refuzimet e reja të hyrjes në SBA, por shtoi se për aq kohë sa sistemi i verifikimit vazhdon të funksionojë, do të ketë individ të tjerë të cilët përfundimisht nuk do të jenë në gjendje të zhvendosen në SBA. Duke folur lidhur me atë se çfarë do të ndodhë me afganët të cilëve u është refuzuar hyrja në SBA, zyrtari Dashit ka thënë se presin që afganët në kampin Lia në Bonstil ose do të kalojnë procesin e verifikimit që do t'ju mundësoj udhëtimin për në SBA brenda periudhës 365 ditore ose do të zhvendosen në ndonjë shtet tjetër. Kaq kishim edhe për lajmet e orës 9. Faleminderit që na ndoqët. Mirupafshim.